Mirdita, dhe mirë se vini të nderuar zonja dhe zotrinë, është kënaqësi dhe privilegj për ne të presim në ambientet dhe granit e Europa, ku në emër të kandidatit për deputet zotit Agron Çela, numri 1 në listën e NSI-s, ju uroj mirë se ardhje në shtëpinë e tij. Përpara se të nisim këtë aktivitet, unë do dëshiroja që të kërkoja të gjithëve, duke më mirë kuptuar dhe me përzemërsi, sot zoti Agron Çela ka humbur mimike, në ditë mirë gjithashtu qyteti i Shkodrës ka humbur mimike, një vajzë mrekullueshme, që punoi e kontribuoi jo vetëm në fushën e arsimit, por edhe në atë të gazetarisë. Të gjithë ne kemi humbur një kolege të mrekullueshme dhe një njerëz të jashtëzakonshëm. Do t'ju lutesha të mbani një minutë heshtje në nderim të Anita Dushit. Ju falenderoj. Sot jemi hedhur në të gatim i cili me të vërtet ka shumë vlera dhe për ne edhe si përfaqësues dhe si kandidat për deputet është kënaqësi që të marrim pjesë në këtë takim, megjithëse nuk është një takim elektoral, absolutisht është një takim mes miq, shokësh të mirë dhe mes njerëzish të cilat janë me të vërtet akademik të shuar dhe intelektual të malësisë për te kufirit, por gjithashtu edhe të malësive tona, në cisë madhe, por edhe qytetit të Shkodrës, ku shohë përfaqësues të nderuar nga rallët e akademikve dhe intelektualve. Ndjen e nderuar të jem pran jush, sepse puna dhe kontributi juaj është jashtëzakonshëm. Sot jemi mbledhur për një person i cili ka vlera, të cilat janë të pazëvendësueshme, të patjetërsueshme. Unë përpara se të flas për të dua t'ju uroj me gjithë zemrën shërim të shpejtë. Ai është një personalitet që ju të gjithë e njihni shumë mirë dhe sigurisht që ka vlerat e tij të jashtëzakonshme, është zoti Alidaci, i cili sot promovon pikërisht në ambientet e grandit e Europa shtigjet e përgjakura. Është botimi i dytë i plotësuar dhe do t'ju lutesha një duar trokitje për autorin. Më mirë për këtë libër do të flasë personi që na ka mbledhur sot dhe që është këtu pranë meje, zoti Ilir Kurti, që gjithmonë merret me promovime, jo vetëm në emrin e tij personal, por edhe në kuadër të shoqatës që ai ka, edhe që është sigurisht kujdeset për të promovuar ato emra të cilat vlejnë vërtet shumë edhe tregojnë se din të bëjnë gjëra të bukura dhe të realizuara shumë mirë. Unë po ja lëm fjalën zotit Ilir Kurti. Faleminderit. Me ishtë në ruar mirë se këni ardhë. Sot, Shëqata Dëtare Malësia me Qandrë Shkodrë provohen librin Shtigjet për Gjakura të autorit Alidaci, një ndër intelektual, shkriptare, gazetare, një patriotat dëtare i shuar, në trojë shqiptare, nga Roshaja, në rëpjitë në Malësia, për Raman Trojën e Vega Shqiptare. Si krius, e si shkriptar, poet, kur pa citaj një strof, ko ne malësorët më shumë sa shkush tjetër e ndijen këtë ndarjen tonë. Kur janë mlelë fusit e mla, cop e grim shqipnin me ba, në mund toka, fusha, male, por jo kur zemër shqiptare. Ne i kanë vun kufnit me burë, zjarë më ndajet, për qapu korë. Duke qenë se nes nga doa gjahu, sot o mlodhëm të në Grand Hotel Europa, në një nërë hotelet më lëksoz dhe qytetit Shkodrës, dhe onë gjaj rastin të falendroj Grand Hotel Europa, që nga kryoj mundësin të promovojmë libër në Alidacit në të pusht e kash lukësit e madrëta. E flasësh për figurën Alidacit, është një nërë kënari, sepse Alidacit ka titullin e lartë, në në frashtë i klasit artë. E kjo për mua është një arritje mëllë e punës ti jashtë zakonshme. Kjo nuk është një libër, një promovim i librit në kushte të qytetit Shkodrës, për është me për masa komtarë. Këtu kemi personalitet e njërës të ardhën në për promovimin e ti. Kemi nërin, sa që kemi edhe nërin e kombit, e Farruk Kaleshin, kemi
një në 7 kolosët e malsisën gjatë ametin, kemi personalitetet, kemi shtjefën i lezën, e shumë personalitete të cilët kanë kontribuar e pavman për këtë vend dhe për këtë kohë dhe për këtë aplet që do në ka shumë. Qëtë ditë, qëtë njani prej nësh, me ndonë që këtë qëtët gjallon kulturën, gjallon artë, veç njërësi i kemi. E kjo falë menjeve të holla, e burrave të menqëm që ka këtë qëtët, e pijave të saj, si kur si kanë më unë, por kanë tregu se kanë vlerat për masave komtare. Unë nuk të zjatësha shumë për rësi, se sot këtu kemi edhe përfajsusit e Zotit Ale, që fatkesisht sot nuk nëllet me desnesh për rësi është nësore. Njëri nërë ata është Ismet Azizi, i cilin eftaj, që të në përshkluji, dhe të në lasin në diska në figurës e Alit Zasit, dhe librit shtigje të përgjako. Përshëndetje për të gjithë, është knaci sot të jemi në Shkodër, po sa qërështë me rastin e promovimit e librit të Alidacit mi këtë tim shumë të ngushtë, me të cilin me vitet të tëra bashkëveprojmë, ndihmon njëri tjetrit, por në qëllim primar e kemi atrejt të Rozhajës dhe Sandxhakut në përgjithësi. Ne me Alidacin e kemi formuar një shoqat Kosova për Sandxhakun, në nënkryetarit që së cilës e vetë autori këti libri që sot po promovohet këtu, i cili këtë jetin e ka kushtuar dhe në lindjes së vetë dhe ruajtjes së trevave shqiptare në atë pjesë të Shqipërisë veriore. Unë shprehi falënderimin më të madh që ju keni bërë shoqata Malsia për veprën e Alidacit për librin i cili është më tepër se sa libër, sepse është shkruar nga vetë dëshmitari i atyre ngjarjeve për çka vetë janë në libër. Të gjithë me kujdes i lexojmë të kaluarën tonë, por ajo që ka ndohë për atë që ka flitet në libër dhe shkruan Alidaci, është që nuk dija ka ndohë në njëherë i përndohët nga refugjatët të cilët kanë kërkuar shpëtime në malë të zi, duke ikur nga Kosova, nga soldateska e Miloševićit, hasë në ushtrin, e po ati shteti, tash në malë të zi nga ushtria sërbo-malazeze dhe ata që kanë kërkuar shpëtimin, kanë gjithë vdekje. Kjo nuk mbahë në histori, Alidaci është dëshmitari vetë që edhe jo të gjitha ka mund të ketë një publiku, sepse është edhe autori fotografive të vrarve që i ka gjithë aty, edhe dikur që enda ka qenë të lëftu me jetë. Pra, bëhet fjallë për vitin 1999 në vitet më të mërshme në kohës më të rejë. Ajo të rejë, për fatë keqë kapsu vazhdimisht nga sërbo-malazezët, dhe një ndër ato është dhe rafshanta Peshterit, Bihorit, Mande Pjava, Gusia, me të cilet ne sot edhe në përmjetë shëshatës, edhe në përmjetë hullumtime dhe tona më ndohëmi të ndryqojnë. Kretë kjo është në kodrë të asaj që promovimi të libet është një kontribut edhe juaj, sepse ndryqojnë dhe e motivojmë atë popull atje që të ndi vetë më të sigur, sepse ju e dinit që me vitet të tëra, me decenje, ata kanë qenë të lënë pasdore. Edhe nga shteti shqiptar, e mos tanë edhe nga treva tjera, nga shqiptarët e Kosovës, Maqedonisë dhe vise tjera. Por ka alë koha që ata sot të ndi vetën shumë më të lijen, të krenohen me shteti shqiptar, edhe me Kosovën, me pavarësinë e Kosovës, gjithë që ata e potencojnë vazhdimisht, por unë nga ky vend këtu, shaftu qeverinë shqiptare dhe qeverinë Kosovë, po sa qërështë, Ministrinë e Punët Jashtme të Shqipërisë dhe ambasadorin
shqiptarën Belgrad që t'i vizitoj shqiptarët e rashnatës e peshtirë. Ata e një pozit shumë të vështirë. Ata në vitin 1928, në regjistimin e partë të popullësisë në Sanxhak, nuk kanë pasë guxim të deklarojnë shqiptarë. Unë nuk them që s'ka bosnjakë, por ata bosnjakë të sotshëm që janë aty, që deklarojnë bosnjakë, janë ata shqiptarë të cilët kanë pësuar në vitin 1928. Besoni, nëse i mërmi dhe analizojnë regjistimin e popullësisë të vitit 1925-28, pas luftës regjistimit të parë, shqiptarët shumë alet janë deklaru në Paraqen, në Nish, në Prokuplje, në Leskovc, në ato treva ku janë spastuar nëse 700 banime, ata që kanë vetë, kanë posë guximin të regjistrohen, të deklarohen si shqiptarë në vitin 1928, ndërsa në Rashnatën e Peshterit, me 200 e kusur vend banime, asë një nuk ka guzu të deklarohen. Pra është momenti që ata shqiptarë kërkojnë edhe një hepa potenzojnë nga ambasadori shqiptarë në Belgrad që kanë lërë guximin, sepse është obligimi ti nëse tre shqiptarë janë në Peshter, ata tre shqiptarë të qëko që vizitojnë. Unë me ka që kësha përfundu, faleminderit që ma dhatë fjallën edhe rastin që të flasë për validatësim shkullimisht, por unë këtu e di që është edhe një kolegi yni që ka qenë dëshmitar i asaj kohë dhe do të fletë në qërësisht për librën dhe vetë validatësim. Faleminderit që.